Në dëshmin e dhënë prej tij, ushtari që i mbijetoi rrëzimit të helikopterit tha përhetuesit se ende nuk e ka të qartë se pse ndodhi aksidenti, pasi ata po fluturoni në kuat të ulët mbi liçenin e Shkodrës. Oficer të policisë gjyqësore nuk kanë arritur të marrin të plot dëshmin e Baramuçës për shkak të gjendjes së shokut në të cilët ndodhet ushtaraku, por ai u tha atyre se në momentin e rënjes nuk pati sinjal alarmi apo avarie. Nga ana tjetër, Prokuroria e Shkodrës ka mbledhur të gjitha dëshmitë e banorëve të zonës të cilët dhanë ndihmën e parë. Ndërkohë pritet nxjerrja e mjetit fluturues nga liçeni, të vazhduar ekspertizat teknike të cilat sipas hetuesve do të përcaktojnë shkakun e vërtet të rrëzimit. Të vetmit që kanë qëndruar pranë helikopterit kanë qenë efektivët e policisë kufitare, të cilët nuk kanë lejuar mjetet e tjera motorike për t'ju afruar vendit të ngjarjes. Sipas banorëve në këtë zonë bëhen stërvitje të tilla, por asnjëherë në nivele aq të ulta. Po, helikopteri ka kaluar këtu njëtur me shelqet. Edhe në moment ne ishim men, s'njohat e ra, bum, një gju me krizmen, atë e ka këtë një peshkatar këtu, edhe në kohën kërë ka po, ka dalë një prej të në ka thirë, ka qitë kushtim, për njim, edhe si për funim, kanë hi dy vetë për një dhe kanë një mua të kanë zjerë. Nga në tjetër, Ministria e Mbrojtjes publikoi dhe itinerarin zyrtar të ndjekur nga helikopteri. Nisja është bërë nga Farka në orën 12:10 në një fluturim rutinë stërvitori kondicioni. Dyshimet se ai ishte ulur në pikën kufitare të hanit të Hotit pak para se të rrëzohej u hodhën poshtë nga pamjet dhe fotot, sipas të cilave bëhej fjalë për një tjetër helikopter civil dhe jo atë të forcave të armatosura. Një ditë më parë ish kure ministri Berisha nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook pretendoi se helikopteri i forcave të armatosura po transportonte mermer, ndërkohë që nga pamjet e publikuara doli se nuk bëhej fjalë për të njëjtin mjet fluturues. Helikopteri që ul në pikën kufitare të hanit të Hotit është i paisur me rrota, ndërkohë që helikopteri i rrëzuar mes ditën e së mërkurës me sistemin SLID.